Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi kërkoi nga forcat politike në Kosovë që unitetin e treguar sot në kuvend në votimin e ligjeve për transformimin e FSK-s ta tregojnë edhe në të ardhmen. Tha se kjo e arritur është merit para së gjithash e çdo pjesëtari të FSK-s. Të bashkuar do të jemi më të fuqishëm dhe do të marrim vendime më të guximshme për Kosovën për të ardhmen tonë. Transformimi i forcës së sigurisë së Kosovës do të bëhet në bashkëpunim dhe në koordinim me NATO-n dhe partnerët tanë në botë, të cilët dëshirojnë të kenë paqë të qëndrueshme në Kosovë dhe në rajon, për shka edhe po investojnë. Sot shikoj drejt çdo ushtari të FSK-s, pa dallim përkatësie etnike, e pa dallim gjinie, duke ditur sa ta e ka në zemër Kosovën dhe të mirën tonë dhe të femive tonë. Duke theksuar se ushtria e Kosovës do t'i shërbej siguris, paqës dhe stabilitetit në vend dhe rajon, kryetari i kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, tha se ardhmja do tregoj drejtësinë plot të kauzës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Sot, ditëlindjeve të mëdha të popullit tonë, po ju shtohet edhe një ditëlindje e madhe, ditëlindja e ushtrisë së Kosovës. Historia është kronikë e ndryshimeve njerëzore në kohë. Kjo e vërtet, natyrshëm vlen edhe për historinë tonë të dhëmshme. Por në rrjedhën e ndryshimeve tona historike, një gjë gjithmonë ka qenë konstante. Ne jemi pjesëtar të një kombi, i cili gjatë tërë ekzistencës së tij asnjëherë nuk sulmoi askënd. Asnjëherë nuk ushqyem ambicie në dëm të tjerëve. Në zemrat tona kur nuk zuri vend urrejtja kundër të tjerëve. Krejt çfarë dështëm ishte të mbrojmë veten tonë, adhëjën tonë, dinitetin tonë dhe lirinë tonë. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj gjithë fjalimin e tij në ceremoninë e tranzicionit të FSK-s në ushtri e përqendroi në rrugtimin e mëtejm të ushtrisë, e cila tha se do të jetë e lidhur me Amerikën në çdo fazë të zhvillimit të saj. Rreshti për ne ka qenë i mohum, që mijë a vjetë tjertë janë bërë rësht, vesh nesh në kanë lonë më bërë rësht. Kemi lonë nëmë në përbot, po në u ka mohu e drejta me konë rreshtin tonë. Merën dhe menë, ma i vjetri në Balkan popull, me në që pra i funit, i mrami, po më rrim në rësht, në rreshtin tonë, e me rreshtin tonë, po hymë në rreshtin e ushtrive të paqës të botës. Ne po vim në pace, pra po hyn në resht, i funit, ushtar hynin në resht. E ushtria e funit u reshtu me ushtrit e paces, po vim pace. Amerika i prin reshtit të ushtrive të paces në bot, edhe ne e kemi përnder me u reshtue, edhe si popull, edhe si ushtri, mas Amerikës. Gjatë ditës, Kuvendi i Kosovës ka miratuar tri projekt ligjet për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri. Miratimi i ligjeve për Ministrinë e Mbrojtjes, për Forcën e Sigurisë së Kosovës dhe për Shërbim në Forcën e Sigurisë së Kosovës i sigurojnë kompetenca ushtarake FSK-s.